Çdo ditë zgjohet me të njëjtin ritëm pune, e kujdesin për to e ka me shumë qejf. Këto lopë janë bërë pjesë e pandashme e jetës së Arditës, nga fshati Rezallë, një lidhje që e ka nga fëmijëria. Prej si e marrë mirë na me lopë, prej si e marrë se edhe te baba e mirë me lopë, edhe këtu prej si e marrë veç s'kena pas qikaq shumë, po tash pak ma shumë. Ja kena nisë njëherë me një, dy, tani janë nisëm shtu. O zatë të me dolëm pazar, o zatë të me Xhemile. O të kjo, Dil qitu, thash, po s'e di janë alon, a din? Tha, je, dil, dil qitu apet, tha se qitu tha të njëjtin vend, vij apet e marr, e mor, tani a prish punë marrë qëtu një trajnim, thash jo. Tani shkuva në qatë trajnim, tash m'i ka nxitë këtë myshterin, faleminderit shumë. Na jem të knaqt, mirë dhe qëtu na ka ecë, ishalla na ecë gjithë mirë. E nisën me dy lopë e sot numërojnë 13 sosh. Tash i kem 13. A di me vjeta, me krejt 13 cupa. Mirë, po na ecë mirë janë, tash po shtohen se që numri ma shumë. Qështu, unë kujdesna për bilmet mrena ma shumë, bastria i mjel, bashkëshorti i mjel, Edhe unë i nimoj, po ky i mjel ma shumë, unë kom mrena ma shumë. Për të, puna nuk përfundon vetëm te mjelja dhe kujdesi për to. Shkon valla se do të më qarë të omlin, mi mjel me qarë të omlin, me nxo djathin, me hik mazën, qështu. E kem të omlin, e kem djathin, e kem gjizën, e kem mazën, qështu. Në një kohë kur të rinjtë largohen nga punë të tilla, ajo thotë që e bën me shumë dashuri, madje nuk e ndalin as sfidat e mundshme. Jo, vëlloj, së dje veç që na mirë, mirë, unë e kam qef, veç që e mordën me to e mirë. Unë jem e knaqt shumë, E du me qef këtë punë, ja këna nis tash. E nashta njëherë s'ki fillim, nuk është fillimi pak është i zërshëm, pak dhe i ti morëm kom pesi, veç mirë, mirë, dhe që të mirë na ka ecë, të është e këqyrëm. Përkundër punës së ngarkuar, Ardita sot është e lumtur që ka klient besnik. Tash në treg nuk po na bje me dolë shumë se i kem myshterin tonë. Veç kemi qu. E kem t'ejten edhe t'diellën. Po, po, vëlloj, po jo mirë shumë, dhe që të mirë na ka ardhë puna. Shumë, t'ejten bile kem porosia shumë. Porosit të ngrohtë, tash ja nisim prej sodit, po a ki që porositin për t'ejten, a ki në tani për t'diellën. Pak është ngarkesa, dhe, dhe me qarë të me në djathin, po mirë, dhe që të mirë është. E qështu, mirë, mirë. Punë nuk është e keqe, se e ki punën në shpi. Me shku me punu dikun, pa punu gjithë ditën s'ki qore, edhe apet në shpi kur të vish ki mi kry punë, kështu je në shpi, qëtu i kryn punët edhe i këqyr qëtu lopë. Burri ka punu fasoda, unë i kum këqyr edhe për pora vetë, e sivjet ka pak po punon, se kemë edhe i sirtë madhe, qështu. Në Rezallë, numri i familjeve që vazhdojnë të mbajnë gjedhe është zvogëluar ndjeshëm, por familja Deliu nuk e sheh veten larg tyre. Po po, shumica i kanë hjek lopt. Shumica i kanë hjek, veç na qëtu dhe një shpi qëtu i ko, dhe një poshtë e ko një djali mi, se ko një lopë, se ju, shumica i kanë hjek lopt. E na ju, vëlla, na kem qef një Mi pasën për veti pi si martu, zere dhe te baba edhe këtu, veç mirë na ka ecë. E që tash ja ku morë durën edhe ma shumë, se qërë pi plesh një e zere. Ardita mbetet e lumtur nga njerëzit që kthehen prapë për produktet e saj. E unë e ju të ben herës, a din, se di vetë e kam qef, që të punë e du shumë. Tash i kqyri me burrën, kjo ka punu gjithë verën, ka punu vjetë e par vjetë, pe se e martu ka punu, po në lopt i kum kqyrë vetë. Bile se ke kur vi më s'ja që plenë, se ku dhe e kem që ati thujna, e qujna ka gjallar plenë. Edhe ke më se që bile shta plenë, dhe ke se e që jone. Tash jo be se pe qaj se më dhemshin kur vishin edhe djali edhe burri. Kur vishin për punët lartë. E unë i këqyrsha, i rahatesha, i milsha, maqinat i kena, nëse djathin e nxo kështu me dur, hala veç këtu si ke maqinat, po pritet tash ka dal dali morëm më ato. Kush e ka marrë tomnin e djathin, hala po thënë ma të mirë, ma të posh, ma të asisht, na jem të knaqt. Deliu thotë që dashuria për to është më e madhe se paragjykimet. Në këtë fushë, ndihmë e madhe për të është burri dhe djali. Ca thujnë që kje merret, po unë s'e kam adet. Mu, unë e kam qef atë punë e du këtë punë. Fëmija jo, kjo e modhe a konë e interesune për lek, e këto dy të voglat jo, këto tuten me shku. E djali po, djali po, djali ko marakli shumë. Bile të ke mama, di sot mëni, sot mujna i këqyrëm, sot s'mujna i hikëm. Isha sot jena në atë fort, pi këqyrëm, kur s'mujna, tash ta të rritë pritujnë, ashta me shku. Se di, tash të këqyrëm, sot mujna, që të pi këqyrëm, sot s'mujna. Valla, ke punë e mirë, kush do më merë, Unë për, për veti jam shumë e knaqt, edhe më merr tjerat gra jam e knaqt, pse mos më merr? Kur njeri shkon, po në gjithë ditën të turë, bo vaki, kur vjen apet, kur gjë, ti të pi blen qëtu, po unë me të blen nuk di. Si më mësu zërë me mos shpis. Bile, me këta të blen, këta të moza, po të kallëzo vetë. Këtu si të gjithë shtrejtet, kallëzojnë trejtet. E këtu me të blen, pak ma ndrysh. E të jesh blegtore sipas saj, përveç fitimit ka edhe të mira të tjera, që është puna në shtëpi, krahas një pune të rëndomtë me 8 orë punë.